Mitch de mi, ju përshëndes. Sot mendova të bëj byrek me qep me domate, që është më i miri dhe më i shijshëm dhe që si i ke lezeti kur në këtë tiganin e madh. Edhe do ta pjek sipër sobës. Tigani ka dhe ka pak të madh të vetin, domethënë. Këto janë, unë do ta bëj me kulaçka. Këto janë nga 3. Ja, shini kulaçkat. Në fillim i hap me një sështë, ju hedh dhe nga një pikë vaj, kur i hap me një sështë, pastaj për t'i bërë kështu treshe, i hedh nga një pikë vaj. Ja, një pikë vaj, kam bërë vaj gatimi dhe vaj ulliri bashkë, dhe i hap kështu sa, dhe me thënë, pitën e para hapi qikë më të madhe, do t'a shikoni, që të rrim qikë më e madhe të tigani, që në fund të mblidhet bukur, dhe pitat e tjera më normale sa është tigani dhe do ju edhe vetëm një shtresë nga gjella e bërë. Është speciale me qep, me domate, me erza. E shikoni. Brumin e le këtu, ja ku është brumi. Jo kam thënë 100 herë se si zihet, besoj e dini. Uji i vakët, uni hudh gjithmonë dhe i filxhan shëllir, se e kam fiksim atë shëllirën që bëj vetë gjëra. Dhe një lugë uthull dhe 2 lugë vaj ulliri. Kulaçkat i hap me një sështë, tani nuk përdor më fare një sështë. Vetëm hapet kulaçi me këtë shkopin e trash punoj vazhdimisht. Do t'ja u tregoj në vazhdim. Kjo e shpeta parë, bëti qik më e madhe, ja u thash. Tani do hedh pjetën tjetër, më të vogël, pak i ndyrë dhe direkt do hedh këtë qepin me domate. Pastaj dy petat e tjera, do i mbledh mirë, do t'ja u tregoj. Kjo është gjendja byreku deri tani. Vendosa dy petat e para. E para ishte me 4 kuleç, por shumë të vegjël sa një arr, se më thon drejtën u nxura brumin dhe dola për pazar. Do të thonë e lash sa kohë që të vinte. Ju kam thënë, më shumë ta lini, peta fluturon fare, hapet shumë shpejt. Edhe ajo luga e uthullës është shumë e rëndësishme, se ndihmon shumë në hapjen e petës. I shtova harxhin, tani do i vej edhe dy petë të tjera, një më e vogël, tjetra çik më e madhe. Janë bëj qik të mdhaja se milli hapet edhe unë do t'i bëj si të rudhosura. Në fund do t'ja u tregoj. Ja byreku, i vem kapakun, ja, është kapaku vetë, direkt në zjarë, në temperaturë mesatare. E shikojmë me sy, do t'ja ulim, do të piqet në zjarë të avasht, që të pirë që avasht dhe brumi të bëhet taman. Shikoni miqtë e mi, do t'ja u tregoj dhe kur t'a kthej. Nga ana tjetër. Minutat do t'ja u tregoj pastaj se sa do zgjasi. Byreku përfundoi. Besoj e shikoni. E kam lënë nga 7-8 minuta nga secila anë në zjarr shumë të ulët. Por ju e pat vetë, shumë i hollë dhe piqet shumë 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 mirë. E shikoni. Është bërë special. Ja dhe tigani as ngjit fare zero. Po me ju thënë të drejtën e Zotit, tigani është shumë cilësor. E kam bërë diku larg. Është ka bërë shtrejt, po ja vlen. Ja byreku, tani si puna kti unë do ta bëj me kështu me bezhdile, me jeshilliqe si i thoni ju, me çipnjoma, me erza, me spinaq, me çik hithra. Do bëj edhe një tjetër. Është special. Gra është fantastik. Ju përshëndes me këtë trëndafilin e bukur dhe gjithë të mirë.